9 vjedhje prej tyre 5 të rënda janë kryer gjatë javës së kaluar në Ferizaj, ka njoftuar policia e Kosovës për rajonin e Ferizajt. Nuk kanë munguar aktivitetet e policisë, kanë qenë 486 pika kontroli, prej tyre janë kontroluar 4.225 automjete, ndërsa janë legjitimuar 4.359 persona, janë realizuar 58 urdhresa të gjykatave, persona që, apo të dyshuarit që nuk janë paraqitur në gjykat. Kanë ndodhur 2 raste të dhunës në familje, për dallim nga java e kaluar që kanë qenë 3 raste. 2 raste kanë ndodhur, do të thotë, një në Ferizaj dhe një në Hantelezit. Të dy rastet personat e dyshuar që kanë shkaktuar dhunë familje janë liruar në procedurë të rregullt. Në javën e kaluar ka pasur 6 aksidente më shumë se një javë më parë. Në periudhën 12 deri në 18 shkurt kanë qenë 34 aksidente, prej tyre kanë qenë 16 me lëndime dhe 18 me dëme materiale, ndërsa janë lënduar 21 persona. Nuk kemi pasur as të javë as një aksident me fatalitet. Krasë tyre aktiviteteve policia kanë ndërmorë sër aktivitete që edhe në parandalim të aksidenteve duke identifikuar kundërvajtës të ndryshëm në komunikacion. Javën që lanë pas janë shqiptuar 1.245 gjoba të ndryshme në komunikacion, ndërsa janë hequr 15 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvajtje më të mëdha në komunikacion. Policia beson se kjo ka ndodhur për shkak të qarkullimit më të madh gjatë festës së pavarësisë. Në ditën e përvjetorit të pavarësisë më 17 shkurt e kemi një rast për ta veçuar. Policia ka pranuar një informacion se në një fshat të shtimës kishte të shtena me orën të zjarrit gjatë një ahingu. Policia i ka marrë të gjitha mosat e nevojshme, ka identifikuar një person të cilin e ka shoqëruar në stacionin e policisë në shtime. Pas intervistimit, i njëjti është liruar në procedurë të rregullt, hetimuar, ndërsa është konfiskuar edhe arma me cilën dyshohet se i njëjti ka shtënë me armë zjarri. Policia po vazhdon fushatën për rritjen e shkallës së sigurisë në komunikacion, sidomos në vendbanimet përgjatë rrugëve magjistrale. Policia rajonale Ferizajt me 16 shkurt ka nisë shpërndorjen e disa flet palosjeve në shkollat e mesme të ulta, kryesisht në klasat 1, 2 dhe 3 për fëmijët e vegjël, respektoni shenjat tona. Janë disa mesazhe përmes kësaj broshure që tashmë policia rajonale Ferizajt e ka shtrirë gjithë rajonin. Fillimisht ka nisë në Ferizaj në disa shkollat e mesme të ulta të disa fshatrave, ku janë për skaj rrugës magjistrale që janë rrezik potencial fëmijët që shkojnë në shkolla. Janë disa mesazhe që bartin këto flet palosje përmes disa figurave të animacionit. Te kalimi i shpejtësisë vazhdon të mbetet kundërvajtja më e shpesht në komunikacion.